Në ditën e dytë të debatit, pushtetit dhe opozita me qëndrimet të kundurta për zxatjen e gjenjes e krizës në energetik dherë më 30 prill të këti viti, Deputetët e FMR-të po mënes me kritika duke kërkuar përgjegjësi nga pushteti se pse ka dështuar sistemi duke na futur në gjendje të këtill. Lupço Prenxhov nga Grom, që është pjesë e koalicionit me Vëmëron on akuzoi se qeveria nuk ka projeksione se sa do të kushtojë energjia elektrike gjatë dimrit dhe çfarë do të ndërmerret për ballafaqimin me krizën. A mundi më jasno kako mozhe ova da go minuame bez ni jedna brojka unatre. Kolku pari, predpostavki, Сценарија, колку била струјата, лани, преквани, колку е сега, како оди, што се случува, што да очекуваме. Тбо, ја мислам дека монарх во Среден век имал повеќе одговорност према граѓаните неголи владата во 21 век во Македонија. Akuzave të këtila ju përgjegjë zë vendës kërë ministri Fatmir Bytyqi, i cili të se edhe qëtarëve edhe ekonomisë dheri më tani nuk u ka munguar energji elektrike asë minut dhe se nuk ka paralajmërime për restriksionet të mundshme. I shte slushnale dali imat edhe në minut të restriksi si të ovje 70.000 i kompani? Ne. Zarazdi, ka o të sosesu të. Shtu prajme za domëqinsve të. 650.000 домаќинства, која е цената на електричната енергија која што денеска е плаќат. Има воведена нова методологија за тарифирање на електрична енергија со нови цени во просек во период на криза зголемена за само 7,5%. Edhe sot u caktua seancë kuvendore ku duhej të votohej zgjatja e gjendjes së krizës në territorin e të gjithë shtetit dhe në territorin e Shkupit për energjinë ngrohëse. Megjithatë, seanca u shtyp për javën e ardhshme për shkak se nuk mbaroi debati në komisionet përkatëse kuvendore. Kryetari i kuvendit Talat Xhaferi para lajmëroi se afati i fundit për zgjatjen e gjendjes së krizës është 28 shtator.